Çështja me McGonagall nuk është më thjesht pjesë e debatit të fort politik, por edhe objekti prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. SPAK bën të ditur se kanë nisur hetimet për këtë rast, bazuar në kërkesën e deputetit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Ligjvënësi demokrat kërkoi zyrtarisht nga struktura e posaçme nisjen e hetimeve ndaj kryeministrit Edi Rama, me akuzën e korrupsionit të nënpunësve të huaj publik, deklarim të rremt të pasurive dhe pastrim të parave të pista. Pas kërkesës së depozituar, kreu i SPAK-i është drejtuar deputetit Gazmend Bardhi me një letër, duke njoftuar për nisjen e hetimeve dhe me kërkesën për t'i vënë në dispozicion materialet e drejtësisë amerikane që disponon prej tij. Në shkresën e drejtuesit të SPAK Altin Dumani, kërkohet vënja në dispozicion për nevojat të hetimit të akt padis, së zyrës së prokurorit të distriktit të Kolumbias, datë 5 nëntor 2022. Çështja me McGonagall ka shkaktuar një përplasje të fortë politike. Opozita akuzon kryeministrin Edi Rama se ka korruptuar zyrtarin e lartë të FBI-s amerikane me qëllim goditjen e kundërshtarëve politik. Por një qendrim krejt të kundër ka shprehur majoranca socialiste, sipas të cilës asnjë zyrtar i lartë shtetëror i Shqipërisë nuk është pjesë e hetimeve që zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.